تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. E gjithë lavdia I takon vetëm Allahut, ata e lavdërojmë dhe I shprehim lavdi, prej Tij kërkojmë ndihmë dhe prej Tij kërkojmë falje, kërkojmë mbrojtje tek Allahu nga e keqja e vetes son dhe nga veprat tona të këqija. Ka e udhëzon Allahu, nuk ka kush që e devion, dhe ka e devion Allahu, nuk ka kush që udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut një, I cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe I dërguar I Tij. Salavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e tij dhe të gjithë shokët e tij, si dhe të gjithë ata që e ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Mëtej, o Zoti ynë, Ti je I lartësuar dhe I pastër nga çdo emrit. Ne nuk dim asgjë posa asaj që na ke mësuar Ti, me të vërtetë Ti je I gjithdituri, I urti. O Allah, na bëj të dobishme atë që na ke mësuar, na mëso atë që na bën dobi dhe na shto diturinë. Mëtej vazhdojmë me mësimet e tefsirit, kryesisht nga Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin dhe dietar tjerë nga dietarët e tefsirit. Allahu I mëshiroft të gjithë, I falt dhe na bashkoft ne me dietarët e këtij umeti bashkë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në Jannatul Firdaus. Fillojmë me tefsirin e surës An-Najm, ku Allahu I lartësuar thot, pas bismillahit, për cilin kemi folur, bismillahirrahmanirrahim, thot Allahu, wan-najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Pra në këto ajete, Allahu I lartësuar, në këtë ajet, do më thonë, në ajetin e parë, betohet në yllin, thot, wan najmi idha hawa. Wan najm, do më thonë, pasha yllin. Dhe është kjo fjalë në gjuhën arabe, siç thot Sheikh Uthaymin, do më thonë është emër I shumësit. Thot ismu jam'in, ose ismu jins, jam'i. Do më thonë është një emër që tregon atë llojin. Do më thonë ky është kuptimi. Prandaj najm, do më thonë I përfshin yjet në përgjithësi. Wan najmi idha hawa, do më thonë pasha yjet, ose pasha yllin që kur bie. Idha hawa, do më thonë kur bie, çfarë do thotë? Ka dy kuptime që kanë përmendur dietarët e tefsirit. Do më thonë është për qëllim ylli kur perëndon, dhe gjithashtu është kuptimi I dytë, ylli që bie, do më thonë ose shkputet prej tij, ose ai shkputet prej vendit, do më thonë për ti gjuajtur shejtanët. Pasi, siç ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith, që shejtanët, të cilët bashkëpunojnë me fallxorët, hipin deri në qiell, në qiellin e parë, do të thonë nuk ka mundësi ta kalojë dikush qiellin e parë, por hipin deri në qiellin e parë dhe dëgjojnë atë që u shpallet me lajkeve për ditën e nesërme ose për të ardhmen. Dhe vjedhin diçka prej lajmeve. Mirë po, me lajket janë rojtar të qiellit dhe I gjuajnë shejtanët me yje ose me kometa. Dhe do thotë ky ajet, do të thonë mund ta ketë kuptimin se bëhet fjalë për këta yje, të cilët bien, do të thonë për t'i gjuajtur shejtanët. Ky është betimi. Wan najmi idha hawa, pasha yllin kur bie. Për çka betohet Allahu I lartësuar?
ma dalle sahibukum wa ma gawa. Më thënë, shoku juaj as nuk ka devijuar, as nuk është do më thënë në gjuhën shqipe të dyja këto fjale kanë përkthimin devijim, mirë po ta shpjegojmë çka do më thënë dalle. Ma dalle sahibukum, pra nuk ka devijuar. Është për qëllim devijim prej ignorancës. Do më thënë nuk është ignorant ky shoku juaj. Wa ma gawa, gjithashtu nuk ka devijuar nga mendjemadhësia. Do më thënë nuk është kokfort dhe mos e pranoj të vërtetën. Sepse largimi prej të vërtetës edhe devijimi prej rrugës së drejtë mund të jetë për njërin prej këtyre dy shkaqeve. Nuk ka tjetër. Do më thënë pastaj këto degëzohen, mirë po këto janë shkaqet kur devijon njeriu. Ose është ignorant, nuk e njeh, do më thënë të vërtetën, dhe mund ta ketë qëllim të vërtetën, po nëse nuk e njeh, devijon. Ose mund ta njohë të vërtetën dhe e di atë, por nuk e pranon për shkak të mendjemadhësisë dhe kokfortësisë. Edhe këto janë shkaqet e devijimit, do më thënë gjitha shkaqet e devijimit mblidhen te këto të dyja. Dhe prandaj Allahu na ka urdhëruar që të kërkojmë mbrojtje tek ai në secilin rekat kur e lexojmë surën Al-Fatiha. Pra themi ihdinas siratal mustaqim, na udhëzon rrugën e drejtë. Siratal ladhina an'amta alejhim, rrugën e atyre të cilët i ke begatuar me të mirat e tua, me dhuntit e tua. Dhe kjo është kërkimi i udhëzimit plot. Udhëzim që është i bazuar në dituri, në njohje të vërtetës dhe në veprim sipas të vërtetës. Dhe ky është udhëzimi, njohja e të vërtetës dhe veprimi sipas saj. Dhe pastaj kërkojmë mbrojtje nga shkaqet e devijimit, ghairil maghdubi alejhim, do të thënë largona ose mos na lër në rrugën e atyre që kanë shkaktuar zemrimin kundër vetes së tyre, që janë ata të cilët e kanë ditur të vërtetën dhe nuk kanë punu sipas saj. Do të thënë, kuptohet se nëse pyetet secili prej nesh kush janë këta, e dim se bëhet fjalë për çifutët, jahudit, të cilët e kanë ditë të vërtetën, e kanë njoft pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i kanë ditur shenjat e tij, e tjera, dhe nuk e kanë pranuar. Por kjo do të thotë kërkim i mbrojtjes prej këtij shkaku të devijimit. Do të thënë mos bëhemi në rrugën e tyre që e njohin të vërtetën dhe nuk e pranojnë. Wala dallin, dhe këtë prapë, do të thënë shumica e muslimanëve e dinë se bëhet fjalë për të krishterët, që janë të devijuar. Dhe përse quhen ata dallin, që kanë dalale, sepse kanë pasur ignorancë. Pra nuk e kanë njohur të vërtetën dhe kanë deviju për shkak të ignorancës. Kështu që do thot këto janë shkaqet e devijimit. Dhe të dyja këto i ka mohu Allahu i lartësuar prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot ma dalle sahibukum wa ma gawa. Do të thonë shoku juaj as nuk ka do të thonë as nuk është ignorant, as nuk është kokfort që të largohet prej udhëzimit, sepse gawa, kjo është folje, që është masdar, është ghaj, do të thonë që do thotë e kundërta rusht. Arabisht rusht, do të thonë mençuri dhe veprim sipas diturisë, të vërtetës. Kjo është rusht. Edhe gjithashtu rashad fjala, do të thonë mençuri dhe urtësi ose veprim sipas të vërtetës, do të thonë sipas diturisë. Prandaj thot Allahu la ikraha fi din, pra nuk ka dhunim në fe, nuk ka, do të thonë imponim në fe. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Do të thonë është sqaruar rushdi dhe ghaji. Pra rusht që është dituri, veprim sipas të vërtetës dhe sipas mençurisë, dhe ghaj e kundërta. Do të thonë kjo është për ta sqaruar fjalën ghaj. Dhe folja gawa është prej kësaj, do të thonë. Pra ma dalle sahibukum, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk është në ignorancë,
dhe nuk është në devijim, domethënë nga kokëfortësia. Këtu është mohu, do thotë në këtë aspekt janë mohu shkaqet e devijimit. Por gjithashtu Allahu e përmend këtu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me këtë epitet sahibukum, shoku juaj, i drejtohet Kurejshve. Për çfarë shkaku? Do të thënë i drejtohet Kurejshve, pse s'ka thënë i dërguari i Allahut ose Muhamedi ose profeti en-nebiju, por ka thënë sahibukum. Do thotë ka dy dobi prej kësaj. Kuptohet se fjalët e Allahut janë fjalët më madhështore dhe ne, do të thënë jo ne, po dietarët pra mundohen që të nxjerrin dobi prej këtyre, secila fjalë e ka vendin e vet, edhe ka urtësi të përkryer pse është vendosur në atë vend, nuk është, do të thënë, ndonjë fjalë ashtu e ardhur aty kot. Do të thënë ka kuptime madhështore. Dhe prej atyre që kanë përmendur është njëherë kjo është sinjalizim për Kurejshët që ju e njihni këtë, do të thënë ky është shoku juaj, do të thënë që është nga mesi juaj. Pra ju e dini, e ja dini prej ardhjen, e dini se është i sinqert dhe nuk gënjen, edhe kjo është vërtetuar në shumë raste. Pra njëherë ata vetë kanë thujt pejgamberin sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul amin, do të thënë i sinqert, i besniku, që e flet vetëm të vërtetën. Pra kjo është shoku juaj që ju e njihni ditë për ditë, atëherë nuk është, do të thënë, dikush që është i huaj, që ka ardhur prej dikun tjetër, që mund të thot njeriu, edhe mund të themi se ka një farë të drejtë, nëse thot kush është ky, ne nuk e njohim, si ta besojmë, si ta ndjekim këtë person, por jo, është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që është nga mesi juaj, ja dini prej ardhjen, që është prej ardhja më fisnike në atë mes, do të thënë nuk është prej njerëzve tult, të pa respektuar, do të thënë njeri me fisnikëri, me pozitë, dhe që e njihni moralin e tij, sinqeritetin e tij, do thotë që është rritur bashkë me ju, do të deri dje i keni thënë besnik dhe i sinqert, dhe tani, do të thënë, kur pasi ka tregu për shpalljen e Allahut subhanahu wa taala, e kanë thujt të kundërtën, gënjeshtar dhe mashtrues. Do thënë pasi i kanë thënë besnik dhe i sinqert. Gjithashtu tjetër dobi pse është përmendur ky epitet, domethënë shoku juaj, është nxitja për ta ndjek ata. Domethënë ju jeni që keni qenë, si më thon, bashkëudhëtar ose të shoqëruar bashkarisht. Si tash ja ktheni shpinën, pra ju jeni të partë më të rëndësishmi ose më parsort që duhet ta ndiqni, sepse është shoku juaj, edhe duhet ta ndiqni dhe ta përkrahni, dhe jo, do të thënë, ta tradhoni dhe ta lini në baltë, siç kanë vepruar mushrikët. Dhe ka thënë wama yantiqu anil hawa, dhe nuk flet nga ëndja, do të thënë atë që i përshtatet me ëndjet e tij, ose atë që nuk e flet atë që i përshtatet epsheve të tij, dëshirave apo interesave. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka fol ndonjë fjalë që ka dalë nga interesat personale, ose që ka dalë nga epshet e tij, apo dëshirat e tij, por ka fol ose që ka qenë shpallje e pastër, do të thënë ose ka fol me Kur'an, që është shpallje prej Allahut, ose ka fol me pjesën tjetër të shpalljes, që është suneti i tij sallallahu alaihi wasallam, ose ka fol fjalë që i ka bërë me ijtihad, do të thënë është mundu sipas argumenteve që ati kanë ardhur prej Kuranit dhe prej shpalljes së sunetit, dhe është mundu ta thotë atë që është më e dobishme. Do të thënë këto kanë qenë tri mënyrat që ka fol pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka fol nga epshet ose nga interesat, ose ka fol me Kur'an, ose ka fol me sunet, ose ka fol, do të thënë duke u bazuar në Kur'an dhe sunet,
atë që e ka mendu më të dobishme dhe më të mirë për njerëzimin. Dhe prandaj ka disa raste, dhe kjo gjithashtu mund të hyjë te shpallja, po ashtu, sepse nëse ka qenë diçka që nuk është në pajtim me atë që e do Allahu subhanahu wa taala, Allahu e ka qortu dhe e ka korrigju. Do të thonë nuk ka mbetur diçka që është pastër vetëm prej hamendjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ose prej kjo do të thonë është e mohuar plotësisht se nuk ka fol prej epsheve, por edhe diçka kur është mundu që ta qelloj më të dobishmen dhe më të mirën, dhe kur Allahu e ka miratu atë, do të thonë edhe ajo është pjesë e shpalljes. Kurse nëse ka qenë, do të thonë, ndonjë lloj gabimi, Allahu e ka korrigju dhe nuk ka mbetur, do të thonë, në atë fjalë që mund të ketë qenë gabim. Prandaj thot më në vazhdim, in huwa illa wahyun yuha. Do thënë, ajo që flet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është vetëm shpallje që shpallet prej Allahut. Illa wahyun yuha. Do thënë vetëm shpallje që i shpallet. Dhe do të thonë kur e dim se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka ignorancë dhe nuk ka refuzim të vërtetës dhe nuk flet nga epshet ose interesat, atëherë thotë është e domosdoshme që të pasohet dhe të ndiqet. Këto janë shtyllat e këshilluesit të mirë. Do thënë atë që ka folë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është vetëm këshill e dobishme. Thotë nuk për atë që ka folë nuk ka folë me ignorancë. Pra nuk ka diçka që mund thuhet ti nuk e di si është kjo punë. Do thotë secili këshillues që të vjen të këshilloj, duhet njerë ta di. Nëse e di, do thënë kjo është shtylla e parë. Pastaj gjithashtu mos jetë që nuk e pranon të vërtetën, se ka mundësi që e di të vërtetën dhe e njeh mirë, është dietar për atë çështje, mirëpo nuk e pason të vërtetën. Dhe e treta, që nuk ecë sipas epsheve dhe dëshirave të veta, po ecë vetëm sipas asaj që është e saktë, dhe atëherë këshilla e tij pranohet. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është i pari i këshilluesve dhe i pari i udhëzuesve që duhet t'i pranohet këshilla dhe udhëzimi. Edhe sepse këto janë me shpallje prej Allahut, se i ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do të thonë nuk është ignorant, nuk është kokfort që ose refuzues i të vërtetës dhe nuk flet nga për interesa. Pra çdo gjë, gjykimet që i ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk kanë qenë për interesat e veta. Edhe në realitet, nëse analizojmë do të thënë gjitha gjykimet që prekin interesin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e shohim se janë kundër interesave të tij. Do të thënë ka thonë që nuk trashëgohet pasuria e pejgamberëve, do thotë është kundër interesave të trashëgimtarëve të tij, familjes së tij. Edhe që nuk kanë pranuar zakatin dhe sadakan, e tjera, do të thonë janë, do thotë nuk ka gjyku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me diçka që është për epshet e veta ose interesat e vet. In huwa illa wahyun yuha. Do të thonë çdo gjë që ka fol, çdo gjë që ka gjyku, ka qenë vetëm shpallje prej Allahut subhanahu wa taala. Kjo shpallje që i shpallet i vjen prej Allahut. Mirëpo nëpërmjet Xhibrilit alayhi salatu wassalam. Dhe këtë gjithashtu, pra prej këtu Allahu i lartësuar na mëson për zinxhirin, senedin. Do të thonë kjo është baza e argumenteve të shkencës hadithit. Edhe në këtë mënyrë është transmetuar feja jonë madhështore me siguri të plotë. Do të thonë ky transmetues që është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të thonë me këto cilësi që ja ka dhënë Allahu i lartësuar, wa innaka la ala khuluqin azim, gjithashtu ka thënë ti me moral madhështor, do të thonë me dituri të plotë, me nënshtrim të plotë ndaj të vërtetës, me sinqeritet të plotë, dhe gjithashtu prej kujt e ka marrë? E ka marrë prej transmetuesit tjetër që është Xhibrili alayhi salatu wassalam, për cilin ka thënë Allahu allamahu shadidul quwa. Do thënë ja ka mësu këtë shpallje, pra in huwa illa wahyun yuha, kjo është vetëm shpallje që i shpallet, allamahu shadidul quwa. Ja ka mësu ai me
fuqi të madhe. Më thënë kjo është një shprehje në gjuhën arabe, i thuhet idafatu sifa ila al-mawsuf. Do të thënë është shedid, është veti. Kurse kuwa është, do të thënë ajo fuqia, kuwa fuqi, shedid e fortë ose e madhe. Do të thënë me përkthy në gjuhën shqipe më mundu që ta japim kuptimin, pra ja mësoi i madhin fuqi ose i fortin fuqi. Do të thënë parafërsisht ky është kuptimi që ta tregoj edhe më shumë fuqinë e madhe të cilën e ka kriju Allahu te Xhibrili alayhi salatu wassalam. Dhe këtë ka thënë edhe në tjera ajete, thot Allahu innehu laqawlu rasulin karim, do të thënë ato janë fjalë të dërguarit të fisnik, pra kjo është fjala që e ka transmetuar, do thot i dërguari fisnik, dhi quwwatin inda dhil arshi makin, i cili është me fuqi të madhe dhe është i fuqishëm ose me pozitë te Zoti i Arshit. Do thënë është ka fuqi të madhe dhe ka pozitë të lartë te Zoti i Arshit. Pra Xhibrili alayhi salatu wassalam është i fuqishëm me fuqi të madhe, besnik, Allahu ka thënë Ar-Ruhul Amin, gjithashtu, do të thënë shpirti besnik, dhe është kerim, është fisnik. Nuk ka mundësi asnjëherë të lërë mangët diçka prej asaj që është i obliguar ta përcjell. Do të thënë ka fuqi në mbajtjen dhe bartjen e asaj fjale që ja ka dhënë Allahu subhanahu wa taala dhe përcjelljen e saj deri te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj thot Allahu nazala bihi ar-ruhul amin, do thënë Kur'anin e zbriti shpirti besnik, ala qalbika litakuna min al-mundhirin, do thënë në zemrën tënde që ti të jesh thirrës dhe paralajmërues. Do thënë pra Xhibrili alayhi salatu wassalam e ka marrë nga Allahu i lartësuar dhe me fuqinë e tij dhe me mundësitë që ja ka dhënë Allahu, e ka përcjell pastër dhe komplet te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka përcjell me besnikëri dhe me siguri deri te sahabët, dhe kështu me radhë në secilën gjenerat muslimanët e kanë përcjell Kur'anin me transmetime të shumta që quhen mutawatir, do të thënë që nuk ka, sepse njerëzit tjerë, do të thënë këtë fjalë madhështore që e ka fol Allahu i lartësuar, e ka bart Xhibrili alayhi salatu wassalam, kjo krijesë e madhe, e fuqishme, që ja ka dhënë Allahu këtë mundësi për bartjen e fjalës së tij, dhe ka sjell te zemra e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe vetëm ai është prej njerëzve që ka fuqi ta bartë këtë fjalë komplet. Kurse njerëz të tjerë e shohim, do të thënë është pamundur që vetëm një njeri ta bartë të gjitha dituri që e ka sjell pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj ka me dhjetra e me qindra njerëz që transmetojnë të njëjtën, pastaj shkon gjeneratën tjetër ashtu me numra të mëdhenj, me mijëra e kështu me radhë, edhe atëherë jemi të sigurt dhe pa asnjë grimc të dyshimit se Kurani është bartur ashtu si e ka thonë Allahu i lartësuar. Pastaj për Xhibrilin alayhis salam thot: pra allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa, do të thënë që është me bukuri të madhe gjithashtu. Fjala mirra do të thënë pamje e bukur. Pra është shadidul quwa me fuqi të mëdha dhe është me bukuri, do të thënë të jashtëzakonshme, me bukuri të madhe, dhe atë ka pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në formën e tij në cilën e ka kriju Allahu i lartësuar, dhe ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ka pas 600 krah dhe prej krave të tij kanë ra rubin dhe margaritar, do të thënë bukuri e papërshkrueshme. Kjo krijesë, do të thënë, e ka zbrit Kur'anin prej te Allahu subhanahu wa taala, derisa e ka sjell te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të thënë nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-mundhirin.
pra ka zbritur shpirti besnik në zemrën tënde që t'jesh thirrës dhe paralajmërues. Dhu mirra, pra e kuptum me bukuri, festewa, do të thënë fjala istewa, çfarë do thot? Fjala istewa ka kur është pa asnjë pjesës, pa harf xher, do të thënë vetvete, do thot është i plot dhe i përsosur. Siç është ose i plotësuar, do të thënë. Festewa do thot është krijesë e plotësuar, pra Xhibrili alayhis salam. Siç është në ajetin ku flet Allahu për Musain alayhi salatu wassalam, thot walamma balagha ashuddahu wastawa ataynahu hukman wa ilma, do të thënë kur e arriti moshën madhore dhe u përmbus, u plotësu, do të thënë u bë tamam burr, atëherë i dham urtësi dhe dituri. Mirë po ndonjëherë fjala istewa kur vjen pastaj me pjesën ala, do thot hipi ose u lartësua dhe qëndroi mbi, siç është për shembull në ajet ku Allahu e përmend anijen dhe kafshët e udhëtimit, wa ja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabun, do të thënë Allahu ju ka bërë juve anije dhe kafsh të cilave u hipni, do të thënë për udhëtim, litastawu ala dhuhurihi, do të thënë litastawu ala, pra që të hipni apo qëndroni mbi kurrizat e tyre, thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi, pastaj ti përmendni dhuntitë e Zotit tuaj kur të qëndroni mbi to, idha stawaytum alayhi. Gjithashtu kur është me pjesën ila, istawa ila, atëherë e ka kuptimin e drejtimit, drejt. Do të thënë kur i kthehesh ose synon diçka. Mund ta themi edhe në gjuhën shqipe fjalën drejtim të trija këto raste, pra sa për përkujtim se tani po mundohemi ta shpjegojmë kuptimin gjuhësor. Nuk ka disa njerëz me mendje lehtësi, do të thënë edhe me diapazon të ngushtë dhe me kuptim të ngurtë, që kur u asqaron të vërtetën, atëherë e marrin si devijim. Pasi nuk e ka kuptuar më herët, nuk e ka dëgjuar më herët edhe mendon se tashti e ndrysove akiden e kështu me radhë. Istewa, me të vërtetë në gjuhë shqipe mund përkthehet me fjalën drejtohet, do të thënë si folje. Me gjitha këto që e tham arabisht, nëse thuhet në vetvete istewa, siç është e ajeti, falamma balagha ashuddahu wastawa, do të thënë kur e arriti moshën e pjekurisë dhe u drejtua, pra ka këtë kuptim që e shpjegum, do të thënë u drejtu, u plotësu. Gjithashtu idha stawaytum alayhi, kur të drejtoheni mbi të, istawa ala, u drejtu mbi kafsh, që do të thënë hipi dhe u lartësu mbi të, qëndroi mbi të, do të thënë u drejtua mbi kafsh, ose istawa ila, ju drejtua, do të thënë ose u drejtua ka, istawa ila, u drejtua ka, siç është në ajet thumma stawa ila as-sama'i wa hiya dukhan, pastaj Allahu ju drejtua qiellit dhe ai ishte tym. Do të thënë këto janë kuptimet e fjalës istawa që ta marrim vesh, prandaj kur përmendet për cilësinë e Allahut, qëndrimin e Allahut mbi arsh, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, do të thënë i gjithëmshirshmi qëndroi mbi arsh. Pra sipas kësaj që u shpjegua, është e qartë, do të thënë edhe me që kjo përsëritet 7 herë, do të thënë e njëjta fjali, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, pra i gjithëmshirshmi qëndroi mbi arsh, do të thënë se nuk ka kuptim tjetër përveç se qëndrimi që është i kuptueshëm, ose lartësimi apo hipja mbi arshin e tij. Dhe kjo është istiwa, do të thënë është lartësim i veçantë për arshin, ndryshe nga lartësimi absolut i Allahut mbi gjitha krijesat e tij. Do të thënë Allahu është mbi krijesat e tij, do të thënë mbi të gjitha krijesat e tij. Por istawa 'ala al-'arsh ose 'ala al-'arsh istawa, do të thënë ky është ose lartësim i veçantë mbi arshin, që është, do të thënë
që jep vlerë më të madhe arshit se sa krijesave të tjera. Kështu që këtu tani të kthehemi te ajeti për cilën po flasim, është për Xhibrilin alayhis salam. Dhu mirratin fastawa. Do të thonë me bukuri të madhe dhe istawa mund të ketë gjitha këto kuptime. Ose istawa do të thonë është i plotësuar, është i drejtuar si krijesë e plot, ose se është lart gjithashtu në qiell, sepse pastaj në ajete tjera thotë wa huwa bil ufuqil a'la, dhe ajo është në horizontin më të lartë, do të thonë mbi qiell. Po ashtu istawa ka edhe tjetër kuptim se harrova. Kur vjen me pjesën, do të thonë me wawul ma'iyya, i thuhet arabisht, do thotë ka sjell shembull Sheikh Uthemini, istawa al-ma'u wal-khashaba. Do të thonë u drejtua uji me drasën, shembull. Atëherë do të thonë se erdh niveli i ujit në të njëjtin nivel me drasën. Do të thonë kjo istawa wa. Dhe gjitha këto, do të thonë kuptime mund t'i ketë ky ajet, se ose është për qëllim se Xhibrili alayhis salam ka qenë në qiell, ose se i është drejtu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pra istawa ila, pra ju drejtu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ose se u drejtu ka ardhur në të njëjtin nivel me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ose që është i plot, ose po gjitha këto kuptime. Pastaj thot wa huwa bil ufuqil a'la, do të thonë ai ishte në horizontin më të lartë, do të thonë që është horizonti i qiellit. Pra kur ishte Xhibrili alayhis salam në qiell, thot thumma dana fatadalla, pastaj u afrua. Do të thonë erdhi afër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, fa kana qaba qausaini, dhe ishte shumë afër, do të thonë kjo është shprehje në gjuhën arabe, qaba qausain, do të thonë ishte shumë afër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, au adna, do të thonë qaba qausain ose më afër, do të thonë shumë afër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj thot fa auha ila abdihi ma auha, pastaj ai i shpalli robit të Allahut, do të thonë Xhibrili alayhis salam ja shpalli me urdhrin e Allahut, robit të Allahut, robit të tij, atë që ja shpalli. Dhe kjo pra nuk është përmend se çka i ka shpall pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Fa auha ila abdihi ma auha. Pra i shpalli robit të tij që shpalli. Do thotë kjo është shprehje për madhrim. Do thonë se i shpalli diçka madhështore. Pra edhe shqip ndoshta i vjen ky kuptim i shpalli që shpalli robit të tij, do thonë diçka shumë të madhe, siç është gjithashtu për detin ose për përmbytjen, nuk e di në cilin kontekst është ky ajet, fa ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum. Do thonë i mbuloi prej detit që mbuloi, do thonë i mbuloi diçka madhështore. Pra i ka shpall Xhibrili alayhis salam pejgamberit sallallahu alaihi wasallam një shpallje shumë të rëndësishme dhe shumë madhështore. Dhe kjo bëhet fjalë për në Mi'raj. Do të thonë pasi duhet ta dimë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka Isra dhe ka Mi'raj. Isra çka do thotë? Ecje natën, do të thonë ose kalimi rrugës gjatë natës, dhe bëhet fjalë për udhëtimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nga Mekja, pikërisht nga Guri i Zi, ku ka Guri i Zi pranë Qabës ose në Qabë, deri në Mesjid al-Aqsa në Quds. Brenda natës ka shku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Mesjid al-Aqsa dhe aty është fal si imam i pejgamberëve. Pastaj prej Mesjid al-Aqsa është lartësu për në qiell. Dhe kësaj thuhet Mi'raj, që do të thonë hipje në shkallë të larta. Në këtë udhtim, do të thonë ky ka qenë udhtim madhështor, do të thonë brenda natës, gjitha këto
Udhëtimi nga Mekka deri në Quds në atë kohë ka zgjatur 2 muaj, kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam brenda natës ka shku, është fal aty me pejgambert, pastaj ka hip në qiell dhe largësia në qiej është shumë largësi madhështore dhe në qiellin e parë, 2, 3, në secilin grup që ka kalu me lajket e kanë pyet Xhibrilin alayhis salam me kush është me ty o Xhibril, ka thënë është Muhamedi dhe ata kanë thënë a është dërgu si pejgamber në tokë dhe i ka thënë po. Pastaj është taku me pejgambert tjerë dhe i kanë dhënë selam dhe i ka përshëndet me selam dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka shku lart në qiell dhe pastaj është kthy, e ka marrë urdhrin për namazin dhe është kthy nga Musa alayhis salam prapë tek Allahu disa herë për lehtësimin e namazit e kështu me radhë dhe është kthy në Mekë brenda kësaj nate, do të them para namazit të sabahut, është kthy në vendin e tij. Dhe kjo është ndodhi madhështore. Prandaj thot Allahu në ajetin tjetër, ma kadhaba al-fuadu ma ra'a. Do të thënë zemra nuk e përgjigjëstroi atë që e pa. Dhe kjo do të thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë ky udhtim i tij Israja dhe Miraxhi, ngjitja lart në qiell, ka qenë do të thonë udhtim konkret fizik. Dhe jo, siç thon disa prej grupeve të devijuara, se është udhtim shpirtëror ose se është ëndër që e ka pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe ky ajet e vërteton këtë që po e themi, sepse thot zemra nuk e ka përgjigjëstruar atë që e ka pa. Do të thënë atë që e ka pa me sy pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe zemra e ka besu. Pasi ndonjëherë mund të ndodh njeriu që të shohë diçka me sy, mirë po me zemër nuk beson. E sheh një njeri edhe thot nuk ka mundësi ky të jetë ai, se nuk mund të jetë këtu, do të thënë unë dje bisedova ishte në filan vendin shumë larg, do të thënë nuk mund të jetë. Edhe mundet e kundërta, që me zemër ose me mendje ti duket sikur e ka pa dikan, po syri e përgjigjëstron se syri nuk e ka pa. Kurse ky ajet thot ma kadhaba al-fuadu ma ra'a. Do të thënë zemra nuk e ka përgjigjëstruar atë që e ka pa. Pra e ka besu me zemër atë që e ka pa me sy. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, kurejshët nuk i kanë besu. Pra kur ka ardhë pas këtyre ndodhive madhështore edhe atyre argumenteve që i ka pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe u ka tregu njerëzve, kurejshët nuk i kanë besu. Ka thënë kjo është e pamundur, nuk e pranon mendja. Do të thënë këtë udhtim brenda natës deri në Quds e në qiell e të kthehesh prap, ajo për logjikën nuk është e pranueshme. Dhe ajo që është për të ardhur keq, është se mushrikët e asaj kohe nuk janë të vetëm në këtë lloj argumentimi. Do të thënë ata pse nuk e kanë pranuar lajmin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se kanë thënë logjika nuk e pranon. Edhe deri në ditën tonë ka sot njerëz që i atribuojnë islamit, thënë se janë musliman. Edhe për disa fjalë të Allahut ose fjalë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thotë kjo nuk mund të jetë e vërtetë se nuk e pranon logjika. Pra kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon për cilësitë e Allahut, ose Allahu në librin e tij tregon për veten e tij madhështore, disa grupe thonë këto nuk i pranon logjika, këto duhet t'i ndryshojmë, t'i bëjmë ta'wil, sepse nuk janë pranueshme për logjikë. Madje edhe për vetë Isran dhe Miraxhin, thonë njerëz që thonë se janë musliman, se nuk është e logjikshme ajo, kështu që nuk e besojmë. Por duhet ta tjetërsojmë. Themi se ka qenë udhtim shpirtëror ose udhtim, do të thënë ëndër, që ka pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjatë natës. Dhe gjitha këto janë, do të thënë fjalë të kota dhe janë kundërshtim me këto ajete. Prandaj Allahu u drejtohet kurejshve, pastaj, do të thënë mushrikëve të kurejshve, thotë afatumarunahu ala ma yara. Do të thënë a doni të polemizoni me të për atë që e ka pa? Do të polemizoni për ta mposhtur fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj ka thënë me ala. Kjo gjitha këto janë sqarime për gjuhën arabe, prandaj për ta kuptuar këtë libër madhështor, librin e Allahut subhanahu wa taala, duhet kuptohet gjuha arabe, sepse
vetëm polemizimi thjesht do të ishte afatumarunahu fima yara. Mirpo ka thënë Allahu afatumarunahu ala ma yara. Do të thënë doni të debatoni që ta mundni, ta ngadhnjeni ose ta mposni pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për atë që e ka pa. Mirpo atë që e ka pa e ka përmend, do të thënë me fjalë mudarje, do të thënë me folje të kohës së tashme. Ala ma yara. Do të thënë a doni të polemizoni me të për atë që e sheh. Megjithse kjo ndodhi kur kanë polemizuar mushrikët ka qenë pasi ka mbaru Miraxhi. Do të thënë pasi i ka pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirpo edhe kjo është fuqia e të shprehurit. Kur thot njeriu, kur flet njeriu për diçka të kaluarën, Isa e pas, këta ajo ishte kështu, ishte ashtu, kjo do të thënë automatikisht të dëgjuesi bën le hapësirë për dyshim. Mirpo kur thot është kështu, ose shkon kështu, ose ngrihet kështu, rritet, do të thënë sikur të jetë duke e pa në këtë moment. Dhe kjo kështu ka qenë njohja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për atë që e ka pa në Miraxh, do të thënë sikur të jetë duke e parë në atë moment. Prandaj ka thënë afatumarunahu ala ma yara. Do të thënë si polemizoni me të për atë që e sheh, do të thënë është duke e pa. Dhe thot walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka parë Xhibrilin alayhis salam edhe një herë tjetër, do të thënë jo vetëm në Mi'raj, ose do të thënë dy herë. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka parë Xhibrilin alayhi salatu wassalam në pamjen e tij, në të cilën e ka kriju Allahu, ose në formën që e ka kriju Allahu, Xhibrilin alayhis salam, e ka parë dy herë. Një herë e ka parë në fillim të shpalljes, kur ka ardhur te shpella Hira, dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se e ka pa wa qad sadda al-ufuq, do të thënë dhe e ka mbulu horizonin. Thot nga shpella në atë pamje që e ka pas përpara pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Xhibrili alayhis salam kur ka ardhur me krahët e tij, që i ka pas 600 krah, do të thënë e ka mbush gjithë atë që ka mund të shoh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe e ka pa gjithashtu në qiell, pra këto janë dy herë. Prandaj thot walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, dhe e ka pa edhe një herë tjetër. Kjo shprehja walaqad do të vjen më vonë. Do ta shpjegojmë çfarë do thot. Pastaj thot walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha. E ka pa një herë tjetër tek sidratul muntaha. Kurse sidratul muntaha është një pemë që quhet arabisht sidr, edhe kështu e keni dëgju, mendoj se është bërë më e njohur në gjuhën arabe se sa si është gjuha, domethënë emri i saktë i kësaj peme. Më duket se e përmendin me emrin akacia. Nuk është shumë me rëndësi. Është një pemë që rritet në vise shkretinore, i ka gjethet e vogla, edhe ka gjemba dhe ka disa lloj si fruta. Kjo është, domethënë, për në tokë, po flasim për këto sidrat që janë në tokë. Kurse si është kjo sidratul muntaha, ky sidër që është në qiell, është në qiellin e 7 dhe quhet sidratul muntaha, domethënë sidri i kufirit, i fundit. Muntaha domethënë aty ku mbaron çdo gjë, sepse te ky sidër mbaron çdo gjë që hip prej toke. Çdo gjë që lartësohet prej toke përfundon te sidratul muntaha. Dhe çdo gjë që zbret prej te Allahu përfundon te sidratul muntaha. Domethënë kjo është, prandaj quhet me këtë emër muntaha, domethënë aty ku përfundon. Thot ajo që zbret nga Allahu përfundon deri te sidratul muntaha. Pastaj kët e bartin ata që janë ngarkuar për ta bartur deri aty ku i urdhëron Allahu. Dhe ata që ngjiten nga toka, do të thonë përfundojnë te sidratul muntaha. Ajo është pemë madhështore, edhe diçka që nuk mund ta përshkruaj njeriu, si ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam,
do thotë bukuri që nuk mund ta përshkruaj një njeri, edhe madhështi, mirë po ka thënë gjethet e asaj janë si veshët e elefantit, dhe gjithashtu ka tregu për gjembat shumë të mëdhenj, Allahu alem, do të thënë si është ajo, ne nuk e dim, por është pemë madhështore. Pra ajo është në mbi qiellin e 7. Aty te kjo pemë Allahu i ka shfaq pejgamberit sallallahu alaihi wasallam argumente të shumta, dhe një prej këtyre është që e ka pa Xhibrilin alayhis salam te kjo pemë, do të thënë te Sidratul Muntaha. Ku thot Allahu indaha jannatul ma'wa. Te Sidratul Muntaha është xheneti që është vendbanimi i fundit, ose vend strehimi i fundit i besimtarve. Kjo do të thotë se xheneti është lart, mbi qiellin e 7. Dhe për Jannatul Firdaus, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është xheneti më i lartë dhe është më i mesëm. Pra është xheneti më i mesëm dhe më i larti, dhe mbi të është vetëm arshi i të gjithëmëshirshmit subhanahu wa taala. Elusim Allahun prej dhuntive të tij, dhe elusim Allahun që të na bëj prej banorëve të këtij xheneti. Pra ky është argument se xheneti, me që është Sidratul Muntaha mbi qiellin e 7, kjo do thotë se edhe xheneti është mbi qiellin e 7. Si ka thënë Allahu kalla inna kitabal abrari lafi illiyin. Do të thonë libri i bamirësve është në illiyin. Kurse illiyin do të thonë më të lartit, më e larta. Do të thonë është në nivelin e lartë. Dhe ka thënë Gjenne, pra xheneti, el ma'wa, tham, është vend strehimi, ose vendi ku përfundon njeriu. Që do të thonë se përfundimi i njerëzve dhe xhinve është në xhennet ose në xhehenem. Pra xheneti që është në qiellin më të lartë dhe xhehenemi që është në tokën më të ulët. Allahu na ruaj. Do thotë kjo është akidja e saktë e bazuar në Kur'an dhe Sunet, se përfundimi i njerëzve është në xhenet ose në xhehenem. Nuk ka përfundim përpara arritjes së kësaj shkalle, do të thënë, të jetës. Si ka përmend këtu Sheikh Uthemini fjalën e Imam Safarinit në akiden e tij, wa kullu insanin wa kullu jinnatin fi dari narin aw na'imi jannatin. Do të thënë secili njeri dhe secili xhin thotë është në banimin e zjarrit ose në kënaqësitë e xhenetit. Pra ky është përfundimi i fundit. Dhe prandaj duhet ta kuptojmë se nuk lejohet thuhet fjalë që thon disa njerëz kur e përcjellin xhenazën, thonë se çun te vendbanimi i fundit. Kjo është prej gabimeve që nëse njeriu e beson se varri është vendbanimi i fundit, atëherë është mosbesimtar, nuk është musliman. Po nëse nuk e ka këtë besim, do të kjo është shprehje e gabuar, në kundërshtim me akiden, sepse varri nuk është vendbanimi i fundit. Varri është vetëm një fazë që kalon. Ka thënë Allahu wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Do të thonë pas vdekjes ka barzakh deri në ditën kur do të ringjallen. Do të thonë kjo është vetëm fazë kalimtare, nuk është vendbanimi i fundit. Prandaj këto shprehje në vendbanimin e fundit ose në shtëpinë e fundit ose dhe me këthon u preft në paqe kështu me radhë, ato janë shprehje që janë kundërshtim me akiden e saktë. Dhe çka është interesant, një prej beduinëve kur ka dëgju duke lexu Kur'an dikan, e ka dëgju, domethënë, këto ajete elhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Domethënë ju ka mashtru shtimi ose garimi për shtimin e pasurive, mirësive të dunjas, kjo ju mashtron derisa ti vizitoni varrezat. Hatta zurtum al maqabir, derisa ti vizitoni varrezat. Dhe ky beduin arab, do të thënë nga pastërtia që e ka pas, nuk ka pas dituri. Mirëpo gjuha që e ka kuptu gjuhësisht këtë fjalë dhe shpirti i pastër ka thonë wallahi mazza irubi muqim. Do të thënë vizitori nuk rri për gjithmonë. Do të thënë me që Allah i ka thujt derisa ti vizitoni varret, do të thënë se nuk do të qëndrojmë për gjithmonë aty.
do të kalojmë tjetër kund. Dhe ka thënë wa inna wara dhalika shay'an. Do të thonë pas varrit pas ka diçka tjetër. Pra varri nuk është vendbanimi i fundit. Pra folëm për عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. Pra e ka pa te sidratul muntaha ku është jannatul ma'wa, idh yaghsha sidrata ma yaghsha, kur e mbuloi këtë sidrin ajo që e mbuloi, ose e mbuloi që e mbuloi sidrin, do të thonë e mbulun argumente dhe mrekulli madhështore që nuk i di kush përveç Allahut subhanahu wa taala, pastaj ato që i ka pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do thotë sidratul muntaha e kanë mbulu mrekulli dhe zbulime, do të thonë që as edhe nuk i ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do thonë ka gjëra që ka thonë se s'ka mundësi ti përshkruaj njeri, edhe ka diçka që ka tregu dhe shumë prej atyre nuk i ka përmendur, pasi janë të pamundshme ndoshta për kuptim nga shumë njerëz ose nga shumica e njerëzve. Prandaj pastaj në vazhdim thot Allahu ma zagha al-basaru wa ma tagha. Do të thonë do të thot shikimi i tij, shikimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, as nuk ka anu, as nuk ka tejkalu. Çka do thot kjo? Pra ka shiku vetëm drejt dhe nuk ka shiku djathta as majtas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe as nuk është zgjat që të shikoj përtej asaj që është urdhëruar. Do të thonë vetëm deri aty ku e ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala. Që ta kuptojmë këta, do të thonë mund ta imagjinoj njeriu nëse hyn në një vend, në një pallat mbretëror, do të thonë që ka bukuri, stoli e kështu, nuk ka mundësi të qëndroj të shikoj vetëm drejt. Patjetër i hap sytë lart e poshtë, djathtas, majtas, do të thonë që ti shoh gjitha ato mrekulli, që i duken si mrekulli. Kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej etikës së tij të përkryer dhe sjelljes së tij të mirë ndaj Zotit të tij subhanahu wa taala, do të thonë nuk e ka lëvizur shikimin, nuk ka shikuar djathtas majtas dhe nuk ka shikuar përtej asaj që është urdhëruar të shikoj. Do të thonë vetëm aty ku i është urdhëruar nga Allahu i lartësuar. Salavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për pejgamberin ton të dashur. Pra ka qenë me përulsi dhe me shikim të përulur aty ku e ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala. Prandaj Allahu e ka përshkruajtur pra me këtë përshkrim madhështor, wa innaka la ala khuluqin adhim, pra ti je me moral madhështor. Thot laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Thot ka pa prej argumenteve më të mëdha të Zotit të tij. Dhe kjo laqad kemi përmendur disa herë, kur shihni fjali, kur shohim domethënë fjali të këtij në Kur'an, kjo domethënë se kjo fjali është e përforcuar me 3 përforcues, sepse kjo është prej mënyrave të folurit ose të shprehjes në gjuhën arabe, që fjalit kanë përforcim, që përforcojnë edhe më shumë atë kuptim. Dhe kur thuhet laqad, do të thonë ka 3 përforcues. Thot ka një betim që paramendohet këtu, që nënkuptohet, dhe ka lami, le, dhe qad, do të thonë këto janë 3 përforcues të njëpasnjëshëm. Pra, si me thonë kuptimi është, pasha Allahun, me të vërtet dhe pa dyshim ka pa, do të thonë dhe në vazhdim. Se cili ajet, për shembull, laqad khalaqna al-insana fi kabad. Do thonë me të vërtet. Kjo laqad i ka këto 3 përforcues se kemi krijuar njeriu në vështirësi. Wa laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Do thonë pa dyshim me të vërtet dhe betim në Allahun se njeriu ne kemi krijuar prej balte e kështu me radhë. Do thonë ku ka laqad, do thotë ajo që vjen pas është e përforcuar me shumë përforcues. Dhe këtu thot Allahu laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Pra ka pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej argumenteve më të mëdha të Allahut. Domethënë i ka pa
ka pa disa prej argumenteve më të mëdha, sepse të gjitha argumentet që ka zbrit Allahu janë të mëdha dhe janë madhështore. Mirë pa ato që i ka pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam janë prej më të mëdhave. Dhe Allahu a'lam çfarë argumente të tjera ka Allahu i lartësuar. Dhe fjala ajetun, do të thonë shenjë ose argument, dhe argumenti ose shenja nuk quhet shenjë, nuk quhet ajet përveç nëse është shenjë e veçantë vetëm për atë çështje. Do të thonë vetëm për një çështje kur është argumenti drejt për drejt, quhet ajetun. Do të thonë ayatullahi al-kubra, do të thonë argumente që janë për çështje të caktuara, argumente të padyshimta. Se siç tham, pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam brenda natës ka udhëtu nga Mekja deri në Quds me këtë shpejtësi maramense, do të thonë sepse ka udhëtu me burak, i cili është kafsh, do të thonë e fuqishme që ka kriju Allahu subhanahu wa taala, dhe e shpejt, se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e hedh hapin aty ku i arrin shikimi. Do të thonë një hap deri aty ku i mrin shikimi, dhe kështu është shpejtësia e tij e parafort me shpejtësinë e shikimit, do të thonë. Kështu që kjo është prej argumenteve që i ka pa gjithashtu në El Mesjid El Aqsa, ku i ka taku pejgambert, pastaj udhëtimin në qiell, dhe te Sidratul Muntaha ka pa argumente madhështore të Allahut subhanahu wa taala. Kurse mushrikt, më thënë, kanë debatu dhe kanë kundërshtu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dhe i kanë thonë ti nuk ka mundësi ta kesh bën këtë udhëtim, kjo është e pamundur dhe logjikisht e papranueshme. Dhe prandaj Allahu pasi i përmend këto, thot e fara'aytumul lata wal uzza, më thënë shihni Latin dhe Uzan, wa manat ath-thalithata al-ukhra, dhe Menatin, këtë të tretin. Thot kjo është mënyrë nënçmuese për këta që i adhurojnë përveç Allahut, do të thonë ai shihni këta shikim përçmues, do të thonë se nuk kanë vlerë këta që i adhuronin në krahasim me këtë që ka zbrit Allahu subhanahu wa taala. Që do të vazhdojmë me këto ajete në takimin e radhës, e lutim Allahun që na japë kuptim të thellë të librit të tij dhe pasim të saktë të librit të tij dhe sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe lutim Allahun që na forcojë në fenë e tij derisa të takojmë atë subhanahu wa taala. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا.